Nën kryetari listës serbe Igor Simic, bashme Slavo Simic, kanë zhvilluar një takim me zëvëndës ndimës sekretarin dhe përfaqësuesin special për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në Departamentin Amerikan të Shtetit. Sipas njoftimit, në takim është përcjellë qëndrimi i komunitetit serb për situatën e sigurisë politike në Kosovë, si dhe nevojën e respektimit të marrëveshjeve të nënshkruara, përfshirë marrëveshjen për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, si dhe udhërëfyesin për deeskalimin e situatës në veri të Kosovës. Qeveria e Kosovës ka arritur një marrëveshje me Bashkimin Evropian, ku thotë se i ka ndërmarrë veprimet për deeskalim. Por lista serbe nuk është mjaftuar duke kërkuar formimin e asociacionit, si dhe lirimin e serbëve që sipas Beogradit dhe listës serbe po persekutohen. Bëhet e ditur se zyrtarët e listës serbe do zhvillojnë dhe takime të tjera në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.